Janë 3-4 janë bashkë. Shpresoj që duket qartë, ja tek i keni meshkujt me 2 nëntor. 1, 2, 3, 4, meshkuj kemi dhe me 2 nëntor, kështu që i keni okazion. Kush do me i blej, 25 euro një. Kështu që çmim më të mirë më nuk keni ku të gjeni, kështu që mos më thoni kot pastaj se s'ka meshkuj, s'ka meshkuj, unë po nxjerr t'i shes këto pak që kanë ngel. Dhe se se duket, shikojni se sa është. Janë meshkuj gjigant, nuk janë nga këto lepërushat e vegjël. Ja dhe tjetri. Besoj se duket shumë qartë që meshkuj kemi edhe janë gangstera. Po mashkulli shikojeni e madhësinë e trupit, sa është një mashkull dhe sa është një bletë. Dallohet edhe nga sytë edhe nga trupi është super më i madh se një bletë punëtore. Shife si është si pilot. Ja, shikojeni sytë se si është duket, si duket mashkulli. Ja tek është. Iku. Përderisa ngrihen dhe në fluturim e ikin kështu, këto janë gati për çiftëzim. Kështu që nëse keni ndonjë mbretëreshë të pafrekonduar, më thoni që t'ua sjell. S'po di se ku me e kthy këtë kamerën.